Pa tjetër të curri vjetë. Ditë e madhe, ditë e Zotit, po me shi, e ka pas Zoti verë. 18 gradë, sot është nxehtë. Po sot kena po surpriza, ofru, nesër është nata e Bajramit, sot kena po zbritje, tjetër e kemi. Një rëthejsi 2 kila, dhe më eshën falë. Më eshën kuptohet me një të zenë në komerc. 5 e 99, 10 kila, patate, 10 kila, 799, patate rejt 0-0, patatës gërbeshës, o papagar, 10 kila, 799 edhe më eshën falë. Ose patate vjetër, 1 euro gjysë, 10 kila patate vjetër, vetëm për 1 euro gjysë, për Bajram. Vezë, 3 gjysë, bildini edhe kuqe, banane po, hurme, mandajna 1 euro, Arrat, arrat, po bakllavën kush e po? Arrës, po qurrës, po jaranës. Limoni, po 50 cent, arra 39, portokalli, molla, hajdare 1 euro, spanaki 1 euro dhe qepa e re. 1 euro gjysë kila. Edhe preshe ose porrini 1 euro gjysë. Spanaki po, po pitën kush e po? Domon. Jo, ha? Ka hekër armatur, cement, lakmus. Yes, please. Oh my God. Së borë, Speca me gjisë, pa gjisë, speca të kuq, speca të lazdrun, paltigjona, kajsajsa me thera, pa thera, salkëm, ftu me lesh, pa lesh, granata të dorës, ku tjetër pa tjetër, të sëldaia i vjetër. Djalë i ri, po pak i bajtën, mesfushor. A di, a jepi? Unë me i tërë, i tëri, i dyti, mesfushori. Urime Bajramin. Urime dhe i pritër. A? Nesër me të Bajramit. Yes. Arrat po bakllavën kush e po? Bakllavën kush e po? Unë kokon gjallë bëjke. Bakllavën me gzheli. Torrë me vjetër, me sëldaigin. Torrë, ha? Kivi me lesh pa lesh. Dreza, rrushi, nektarina, qërë nektarina pa të se 7 zona. Vetëm 499. Nektarina u donë. A lojmi, mujne, limëj. Rrushës, papaganës, o currës, o gërbeshës. Rrushës për 7 zone. Ose me vjerë pa shqyrë tjerë, që me dingle band, se çfarë rrushë. Yes, please, oh my God. Djath, samun dhe rrush për iftar. Drezat, 199, astanosi, avokado, kivi me lesh, si patate, mango, të gjitha të mira, ku tjetër, pos tjetër, vetëm të curri vjetër. Patate me tush, qep, salata, malata, me këmbët e gjata, është e bukur se ilvane gjata, do më sallatat janë të rrugës beslimit, ku tjetër, pa tjetër, të curri. Pa i sta orë, më lejë, ti në skelet në dorë. Ku tjetër, pa tjetër, të curri vjetër. Mish me hoke hoke, po sot me hoke pak më të vogla. Sot ditë e premte, po ditë e Zotit. O në xhami, o në kish. Urime këtë Bajram, se nesër nata e Bajramit, o nesër nata e shenjtë. Tu nga curri, ju prek edhe herë. Kumpiri është një gjysë thesi. Kumpiri i ri është 7 euro notën ose 8 euro 10 kila dhe mrejsha falas. Do me kemi limonin 50 cent, arra. Arra po, po bakllava kush u bë. Kemi për 4 euro kilën e arrave, 2 kila arra, një bakllavë. Ku tjetër, pa tjetër, të shoki vjetër. Ajo bananen më rënë gjumë. Tu nga curri, edhe nga grupeqar, ju prezent curri me zemër, ju pres për brem curri. Hajde grupeqar, ta Bajramin, ta fesojmë bashkë Bajramin. Grupeqar, ju dua, jeni lerë, po lesia e bën vetën. Tu nga curri, edhe urime grupeqar Bajramin. Inshallah me të mira, me të mira, me të mira, me lek, me lek, me euro, edhe me fronga e me dollar. Qys I love you, diaspora, qys.